Dhe i tjetë doktoresh në ka ardhur në studio, ajo është doktoresh Eriona Sinani, që është kirurge në spitalin në Gjea, dhe flasim pak për smundit e shpesht të një zorës trasht, të androjmë pak ose të gomar me Covidin gjithë kohës, harrojmë që njëri ka edhe smundit të tjera. Mirë mëgjes, doktoresh, amirë se keni ardhur. Mirë mëgjes, falem dhe për shtesën. Dhe flasim pikërisht për problemet e zorës së trasht. Tani cilat janë patologjit më të shpeshta zorës trasht? Se kam përshtypjen që përfshin një gamë më të gjerë të smundjeve zorra e trasht. Po, pa diskutim. Problemet e zorës së trasht prekin gati 70% të njerëzve dhe në këto probleme hynë problemet e zonës perianale, ku futen hemoroidet, fisurat, fistulat, abseset, dhe problemet që kapin katet më të sipërme të zorës së trasht, si që janë tumoret ose kanceri i kolonit. Së mundja me shpesht janë hemoroidet, të cilat prekin gati 3 në 4 personat të rritur, shkaqet janë të shumta, por moshën më të prekshme e kap mbi 40 vjeç deri në 65 vjeç. Është ndarë në burra, gra, kë kap më tepër? Përgjithsisht kap burrat, të cilët kanë edhe një regjim ushqimor jo të mirë, dhe për këtë arsye ato kanë një numër më të shpesht, dhe ndoshta edhe për faktin që ato negligojnë më shumë, si me dietën, si me alkoolin, edhe me stilin e jetës. Përgjithsisht kërkojnë ndërhyrje kirurgjikale apo mund të trajtohen edhe me medikamente të ndryshme? Do të thënë fazat janë, ka fazë fillestare, pastaj është gjendja më e agravuar. Si njerëz çfarë preferojnë më tepër? Fazat e smundjes janë të ndryshme, por ajo që ka më shumë rëndësi është momenti kur ato paraqiten tek mjeku dhe kjo ka lidhje me edukatën shëndetësore që ato kanë, me vetvlerësimin dhe me mënyrën se si trajtojnë ditën, mënyrën se si ushqehen, mënyrën se si merren me sport, kështu që janë shumë faktorë që ndikojnë. Por ka shumë rëndësi momenti kur ato paraqiten te mjeku. Nëse vinë që në momentin e shfaqjes të simptomave, mundet që këto smundje të kalojnë vetëm me trajtim medikamentos, trajtim lokal dhe me këshilla, të cilat ndikojnë shumë në ndryshimin e stilit të jetës. Në një dietë të pasur me fibra, të pasur me likide, në një dietë më të shëndetshme për ato dhe me marrjen më shumë me sport. Kryesisht, këto persona bëjnë një jetë sedentare, ose lloji i punës që ato bëjnë është një punë e cila kërkon shumë kohë e ulur në karige ose në sedilje, kështu që ndryshimi i këtyre habitateve të tyre mundet që t'i japin edhe përmirësim të dukshëm. Përgjithsisht, shkaqet kryesore të këtyre patologjive në zonën e trash, kush janë më tepër? Janë stresi, ju përmendët? Po, shkaqet kryesore është, një nga ato është anamneza familjare. Është stresi, është stili i jetës, është që ku futet dhe dieta edhe marrja pak me aktivitet, dhe këto sëmundje, sidomos hemoroidet, shfaqen edhe në fazën e shtatzanisë për zonjat, të cilat për shkak të rritjes së presionit intraabdominal nga prezenca e fetusit, këto sëmundje janë shumë të shpeshta, por nëse këto këshillohen që në fillimet e shtatzanisë për të bërë një jetë të kujdesshme, mundet i kalojnë me më pak pasoja. Dietat, për shembull, kam gjuar shumë raste të vajzave që përdorin dieta për të rënë në peshë, çka i shkakton probleme pastaj me zorën e trashë. Dietat ndikojnë shumë në këtë aspekt? Sigurisht, dietat janë një nga faktorët bazë, por mbajtja e dietave për të rënë në peshë duhet të jetë shumë e ekuilibruar në mënyrë që të mos japi efekte anësore dhe të shoqërohet me probleme të tilla. Kështu që pa diskutim, duhet theksuar që në mbajtjen e dietave të jenë baza të jenë fibrat, marrja e likideve dhe të mos mungojnë vitaminat. Vitaminat, janë kryesore. Ne flasim gjithmonë për dietat, por unë do të pyes pak në mënyrë më konkrete, sepse jemi në periudhën e verës, të dimrit në fakt. Dhe ushqimet tona janë pak më konsistente. Në përdorim më tepër mish, përdorim më tepër brumra, fasule, gjërat e natyre, dhe përdorim më tepër pikantet. Tani, unë e di që pikantet bëjnë mirë, nuk bëjnë keq, por në këtë rast janë si dinamit. Bëjnë mirë për sëmundjet e gjakut, por edhe për rritjen e imunitetit, por
Për sëmundjen e hemoroideve, ato e agravojnë situatën. Kështu që kur pacientët janë në fazën akute, që janë me dhimbje, me shqetësime, me djegje, nuk mund t'i përdorin këto. Për fatë mirë, dimri ka edhe pjesën e zarzavateve që janë stinore, të cilat janë të pasura me fibra, siç është brokoli, karota, lule lakra, dhe duhen futur në pjesën e dietës së përditshme, dhe përveç atyre duhet shtuar dhe aktiviteti fizik. Do me thënë, nuk është vetëm dieta ajo që është elbësore. Sportit ose ecjes i vë shumë rëndësi, do me thënë, kjo është. Ecja e shpejt, sidomos në natyrë. Por në situatën aktuale që jemi, që ka shumë persona të cilët për shkak të virusit janë të detyruar të qëndrojnë në shtëpi, simptomatik ose jo simptomatik, që marrin mjekime ose jo, sepse dhe mjekimet që ato marrin mund të kenë efekte anësore. Të ndryshimit të frekuencës së jashitjeve mund të shoqërohen me konstipacion ose me dalje më të shpeshta me diare. Kështu që dhe për këto persona është shumë e rëndësishme që të ruajnë një dietë e ekuilibruar, në mënyrë që përveç sëmundjes së situatës së virusit, të mos bashkë shoqërohen edhe me problemet e zorrës së trashë. Duhet përdori më tepër zarzavate dhe duhet përdori më pak mishë kush. Bishtajoret, zarzavatet dhe... Te bishtajoret i fusim groshet, do më dhënë se... Po, pa tjetër. Në regull, të jemi... Pa tjetër. Në folëm për dimrin, po, me ardhen e dimrit vjen dhe i ftohti. Ndikon i ftohti? Jo shumë në këta, por i ftohti mund të ndikoj në faktin që i kufizon njerëzit që të mos dalin shumë nga shtëpia për të bërë ecje ose për të bërë aktivitete, vetëm në këtë drejtim. Por i ftohti ndikon edhe në faktin që konsumojnë më shumë brumrat dhe sidomos të rinjtë konsumojnë çokoladat, të cilat ndikojnë. Janë të dëmshme çokoladat? Kur merren me tepri, po. Me tepri. Sepse favorizojnë konstipacionin. Dhe konstipacioni favorizon sëmundjen e hemoroideve, kështu që fillon efekti domino. Çokoladat kur i tani unë, që gjithë e cili ka në vetë, domthonë, po të zezat janë më të mira. Të zezat janë më të mira, por edhe efekti atyre është më i fortë. Me që kemi dhe audiencë në Kosovë dhe me që unë jam një dashnor i flaktit së gjukut, nuk kam që të bëjtë, është më e fortë se unë, apo e pleskavizës, a qofteve, ku e di unë se qëfar, gjitha këtyre lloj prodhimeve, por dhe i turshive. Po, si po mëshes i kriminel, po i bëjt gjitha këto. Jo, po të shofë, sepse po në hapo reksin që në mëngjes. Këto duhen përdorë, s'duhen përdorë? Duhen përdorë gjithmonë, por të kombinuara. Jo më kotë, të gjitha këto që sa po ju thatë, shoqërohen me turshit, të cilat bazën e tyre e kanë fibrat. Dhe mënë, turshit nuk janë keqë? Po, bëjnë shumë mirë. E, mirë në regullë, më qëtësua. Tani, kjo pjesa e këtyre smundjeve të zorës trashë, përgjithsisht është kronike, mund të rikthehet ko pas kohë, fillon një periudhë që shqetësohet, përgjithsisht është kronike, sepse nëse njerëzit nuk arrin të ndryshojnë në mënyrë thelbësore, mënyrën e jetës së tyre, stilin e jetës, ato shenja dhe shqetësime do kthehen sigurisht. Por në qoftë se ato arrin që të stabilizojnë dietën e ekuilibruar, të shoqëruar me aktivitet fizik, atëherë mund të krijojë një lloj stabiliteti edhe për këto sëmundje për t'i mbajtur këto të heshtura. Në spitalin hygjia, përgjithsisht kur vin pacientë cilët kanë probleme dhe situata është pak më e rëndë dhe kërkohet ndërhyrje kirurgjikale. Si ecin përgjithsisht të ndërhyrje? Se njerëzit stepen nga frika se mos janë të dhimbshëm. Përgjithsisht pacientët kur vinë, fjala e parë që thonë duan t'i shmangen kirurgjisë. Dhe në fakt, ne nuk fillojmë, vetëm në rastet kur janë shumë të avancuara, ju propozohet që në fillim ndërhyrja. Por, kur janë në fazat filestare dhe kur ato nuk kanë marë asnjëherë trajtim, fillon edukimi në lidhje me dietën edhe marjen e lëngjeve, dhe trajtimi medikamentoz dhe lokal me pomada dhe këshillimi. Dhe ka shumë pacientë të cilët kanë një përmirësim të dukshëm dhe vinë ose nuk paraqiten më, sepse janë përmirësuar, dhe ka të tjerë të cilët janë pak më të vështirë në mbajtjen e dietave, dhe këto bëjnë përsëritje të situatave. Këto janë pastaj pacientët që ju propozohet ndërhyrja kirurgjikale dhe që përfitojnë nga ndërhyrja. Por ka shumë të cilët kur vinë në fazat e para përfitojnë nga trajtimet. Dhe mua më pëlqen fakti që është rritur numri të rinjve që paraqiten dhe që marrin këshillim,
dhe që paraqiten edhe pa të ndrojtje. Në kultur vinë dhe bëjnë po, qoftë edhe vizita. Po, vinë bëjnë vizita dhe vinë dhe të informuar, vinë dhe të informuar, lexojnë pavarësisht që informacioni i tyre mund të jetë pak i shpërndar ose jo i lokalizuar. Po se duke hyrë në Google, lexojnë. Me gjithë dhe doktor e Sherion Asinani, është Duarart dhe keni të Ygea. Faleminderit. Ka nuk ta thonë të tjerë, për ne mund ta themi. Dhe të falenderoj shumë për pjesëmarrjen, për gjitha këto që na the, domethënë në fund fare më bëni përmbledhje, jo fli, se flia është brumë edhe gjë, jo fli, pak sujuk, turshi, zarzavate të stinës, ku lule lagra, dhe sa më pak alkohol, sidomos vert kuqe. Alkohol jo, domethënë. Sa më pak? Ose jo, sidomos në fazat kur hemoroidet janë të acaruara, duhet të shmangur. Mund ta këmbemi një gotë rakije? Mundet. Okej, në rregull. Shkon, mësmiri, me turshi, rakija. Doktoresha, shumë faleminderit. Ju falenderoj juve për ftesën.